Rritja e çmimit të metaleve në botë kanë nxitur prodhimin dhe eksportin e këtij produkti nga Shqipëria. Të dhënat zyrtare tregojnë se pikërisht metalet kanë dhënë ndikimin kryesor në rritjen e eksporteve 4 muajt e parë të këtij viti. Instituti Statistikave raporton se në periudhën janar-prill, eksportet tona u rritën rreth 17%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Prej fillimit të vitit shumë më mirë po ecin eksportet e naftës së papërpunuar, mineraleve të ngurta dhe të papërpunuara, por më tepër metaleve të ngurta. Të dy grupet e mallrave siguruan mbi 50% të rritjes totale të eksporteve. Shtimi i eksporteve ishte paralajmëruar ndërsa industria vuajti për më shumë se një vit krizën e çmimeve të ulta në botë. Për këtë arsye rreth një vit më parë minjerat e vogla pezulluan punën pikërisht për shkak të pamundësisë për të shitur. Në tregun botror çmimet e mineraleve të ngurta, të kromit dhe bakrit janë rreth 30% më të larta se një vit më parë. Tregtarët presin që çmimet e favorshme të vijojnë deri në fund të këtij viti, duke parashikuar kështu eksportet të mbara. Në këtë periudhë, ndërkohë, importet shënuan një rritje prej 4%.